Isha sot në Shkodër si deleguar në kryesia qendrore e partisë për të prezantuar në mbledhjen e kryesisë së degës Shkodër dhe më pas edhe në degët e tjera të Qarkut, drejtuesin politik të Partisë Demokratike për Qarkun Shkodër, zotin Helidon Bushati. Me prezantimin e sotëm, por dhe me vendimarrjen e kryetarit Basha, besoj se tashmë Shkodra di të bëjë dallimin midis nesh dhe kundështarëve tanë politik. Partia Demokratike, me caktimin si drejtues politik të Helidon Bushatit, dëshiron të bëjë qartë modelin tonë për qytetarët e Shkodrës, prandaj kemi zgjedhur një nga djemët më të mirë qytetit të Shkodrës, që përfaqëson një nga familjet më të mira të qytetit të Shkodrës, një nga intelektualët e denjë të qytetit të Shkodrës, një nga administratorët më të mirë që Partia Demokratike ka patur në vitet e saj të qeverisjes, jo vetëm si administrator dhe menaxher i zotit, por dhe si njëri me integritet të lartë, profesional dhe moral. Unë jam i sigurt që me Helidonin dhe me gjithë ekipin me cilin Partia Demokratike do t'i prezantohet qytetarëve të qarkut Shkodër për zgjedhjet e 25 prillit, ne do të arrim të marrim rezultatin më të mirë në 30 vitet e fundit në qarkun e Shkodrës. Jo vetëm do të fitojmë, por do të kemi në 30 vite pluralizëm rezultatin më të mirë dhe më historik që ka patur ndonjëherë Partia Demokratike në Shkodër. Kur thoni më të mirë, keni një objeksion se i përket numrave të mandateve nga 11 deputetë që nxjerr Qarku i Shkodrës? Patjetër që kemi objektivat tona, kemi kalkulimet tona, kemi projeksionet tona me të cilat drejtuesi i Qarkut, por dhe kryesia e degës Shkodër sot është njohur. Objektivi është tërësisht i realizueshëm dhe Partia Demokratike jo vetëm do të fitojë thellë në qarkun e Shkodrës për shkak të diferencës në modele që ne kemi në palën tjetër. Besoj bijem dakord gjithë që mes Ilir Beqajt edhe përfaqësuesve të Partisë Demokratike nuk ka asnjë ngjashmëri. Ne ofrojmë modelin e qytetarisë, ndershmërisë, integritetit lartë profesional dhe moral. Pala tjetër ka zgjedhur të përfaqësohet me një njerëz që ne do të kishim drejtësi të pavarur, sot duhet të ishte në burg. Kjo na jep garancinë e plotë jo vetëm për fitoren e thellë në qarkun e Shkodrës, por për marrjen e rezultatit më të mirë historik në këto 30 vite në qarkun e Shkodrës. Një opozitë përballë Partisë Socialiste apo do të keni si objektiv edhe ato partitë të djathta të cilat janë në zgjedhje dhe garojnë jashtë siklës Partisë Demokratike? Partit... Kam parasysh zonjën Topalli, zonjën Patozi, të cilët janë bërë së bashkë në të zgjedhje dhe kanë shprehur objektivat e tyre për 25 prillin. Ne kemi vetëm një objektiv, objektivi është i qartë i përcaktuar, largimi i të keqes dhe ndryshimi për qytetarët e Shkodrës dhe gjithë Shqipërisë. Kur flas për objektiv për largimin e të keqes dhe për cilën ndryshimin, sigurisht kam parasysh fitoren e Partisë Demokratike dhe të koalicionit opozitar i cili është rreshtuar qartësisht kundër atij që në 8 vite ka varfëruar qytetarët e Shkodrës dhe ka sjell mjerimin ekonomik për qytetarët e Shkodrës. Sigurisht që kushdo është i lirë të konkuroj, çdo individ që ka mbushur moshën 18 vjeç me kushtetutë ka drejt të konkuroj, asnjë shqetësim në këtë drejtim. E rëndësishme është që ne jemi të fokusuar për t'i ofruar modelin e ndryshimit qytetarëve të Shkodrës. Sot e nisim me prezantimin e drejtuesit të ri politik për qarkun e Shkodrës. Ju siguroj ju dhe nëpërmjet jush qytetarëve të Shkodrës që modeli që ne do të ofrojmë do të jetë modeli që do të sjellë ndryshimin për Shkodrën dhe Shqipërinë. Është një Partia Demokratike kanë parasysh që Partia Socialiste ka nisur prej javësh fushatën elektorale, zoti Beqaj madje ditë e fundit ka prezantuar një sër investimesh që qeveria po i bën në Shkodër pikërisht në prag të zgjedhjeve. Jemi vetëm pa ditë nga mbyllja 2020-s dhe më pak se 4 muaj nga zgjedhjet e 25 prillit. Shkodra ka atzyuarsi të madhe për të bërë dallimin midis investimeve për të hedhur një syve qytetarëve dhe investimeve serioze që janë kryer sa herë Partia Demokratike ka qenë në pushtet. Ju besoj jeni dëshmitar një lloj si mua që për shkak të asaj që përfaqëson Shkodra dhe për shkak se Bashkia Shkodër është drejtuar tradicionalisht nga Partia Demokratike, në 8 vite qeverisë Edi Ramës nuk ka sjell asnjë lek investime në qytetin e Shkodrës.
që shu Shkodranët janë ajë zgjuar sa të kuptojnë një hile të Edi Ramës 4 muaj para zgjedhjeve dhe vendosmërinë e Partisë Demokratike, të gjitha institucionet drejtuar nga Partia Demokratike dhe qeverisë nesër pas 25 prillit për të sjellë ndryshimin Shkodër, për të kryer investime që mundsojnë punësim, zhvillim dhe mbi të gjitha mirëqenie ekonomike për qytetarët e Shkodrës. A keni një qendrim për ish deputetin e Shkodrës, zotin Romeo Gurakuqi, i cili i quajti si bashkëpunëtor sigurimit të shtetit, antarët e komisionit të cilët vlerësuan figurat e mundshme për kandidat për deputet në qarqe, dhe zoti Gurakuqi ishte një nga përjashtuari dhe tashmë nuk janë bërë 24 orë nga akuzat e tij dhe quajnë pa drejt eliminimin e figurës tij dhe kërkon se mbi çbaza ai është eliminuar, besoj jeni i njohur me qëndrimin e gjatë të tij. Në Partinë Demokratike nuk ka kurrë përjashtuar, ka vetëm njerëz që i bashkohen dita ditës Partisë Demokratike. Un kam respektin maksimal për profesor Romeo Gurakuqi, siç kam respektin maksimal për çdo koleg me kontribut në Partinë Demokratike. Sigurisht që unë nuk jam këtu për të komentuar qëndrimet personale të asnjë prej kolegëve. Ju jeni njohur me një vlerësim sipas statutit të partisë të bërë nga një komision që është rrisi në përzgjedhjen e kandidatëve në Partinë Demokratike, ashtu siç kemi bërë qartë, vendimarrja në Partinë Demokratike përket kryesisë partisë dhe këshillit kombëtar. E rëndësishme është që do duhet të jemi të qartë, në Partinë Demokratike nuk ka kurrë të përjashtuar çdo ditë e më shumë qytetar, intelektual, profesor nderuar i bashkohen dita ditës Partisë Demokratike. Zoti Bushati, riktheheni në Shkodër pas një vendimi që morët në 2017 për të tërhequr nga lista e Partisë Demokratike, por besoj riktheheni me emocione dhe aq më shumë kur kjo forcë politike në 30 vite ka arritur ta drejtojë qytetin Shkodrës në bashki, por edhe ka një rezultate të kënaqshme se përket proceseve zgjedhore. Cili është objektivi juaj dhe besoj vini me një përgjegjësi shtesë? Po, dyshim është një rikthim nga ana formale, sepse unë në vazhdimësi kam qenë prezent, ju vetë jeni dëshmitar që unë kam qenë vazhdimisht prezent në Shkodër, po dyshim formalisht rikthehem në cilësinë e drejtuesit politik, e cila nuk është gjë tjetër vetëse një ndër barabartit e Partisë Demokratike me pak më tepër përgjithësi politike për të arritur ato objektivat, dhe objektivat tona janë krejtësisht të arritur, janë objektivat që janë arritur edhe më përpara, dhe ne mendojmë që ato të jetë minimalja e objektivave tonë. Të 7 deputet në Qarkun e Shkodrës është objektivi minimal për Partinë Demokratike. Një falenderim pa dyshim kam duke filluar nga strukturat e Partisë Demokratike në Shkodër që më kanë ripropozuar në procesin për zgjedhjes të kandidaturave dhe marrjen e mendimit në baza të strukturave drejtuese të Partisë Demokratike dhe pa dyshim të kryetarit Basha. Një falenderim është i nevojshëm. Sidoqoftë, unë mendoj që puna jonë e 8 viteve dhe ka qenë një punë e vazhdueshme, betejash, sakrificash, për të arritur, për të thënë stop shkatërimit, jo vetëm të Qarkut Shkodër, po të gjithë Shqipërisë, dhe për të rikthyer shpresën. Sot do të vazhdojmë betejën, do të thënë nuk ndodh asnjë gjë re, vetëm se betejë vazhdon, me më tepër entuziazëm, më tepër rrugë, për të arritur që me 26 prill të kthehemi tek shpresa. Zoti Bardhi, jo, se kam për zotë banë. Keni një ftesë ndaj atyre demokratëve që mund të kenë patur gjatë se prillë hacëmbetje dhe që është momenti për t'i ftuar për të riparë qëndrimin e tyre ndaj Partisë Demokratike? Pa dyshim, unë do të doja e theksova edhe me strukturat e drejtuese të Partisë Demokratike të degës Shkodër. Unë do të doja që leitmotivi i kësaj fushate të ishte gjithë përfshirja, pa dyshim është e domosdoshme, gjithë përfshirja të gjithë forcave progresiste, të cilët nuk e shikojnë më Edi Ramin si një person të denjë për të vazhduar të qeverisë. Unë mendoj që edhe vetë socialistët që kanë votuar deri më sot Partinë Socialiste mendoj që janë krejtësisht të zhgënjur nga qeverisë e Partisë Socialiste, dhe në këto kushte unë i bëj ftesë çdo personi të cilët në të gjithë spektrin politik, të cilët e shikojnë si të keqen atë që është realisht sot,
që shikojnë si të keqen më të malle të këti vendi, shohin e diram, të javin votën për partinë demokratike dhe për një fitore historike të partisë demokratike, jo vetëm Qarkun e Shkodrës, për në gjithë Shqipërinë. Kur do të njemi me kandidaturat e tjera? Gjatitës sot me unë kam, dhe vitës nesër me kam prezentimin e drejtuesit politik të Qarkut Shkodër, dhe më pas do të njemi çdo ditë me drejtuesit të rinë politik të partisë demokratike në gjithë qarqet e Shqipërisë. E rëndësishme është që të kuptoni dallimin midis modelit që përfaqëson Partia Demokratike dhe modelit që përfaqëson kundështari i politik Partia Socialiste. Por të rikthyer edhe te pyetja që bëri kolegu, jo vetëm mirëpresim çdo individ, por t'jeni të sigurt që në zgjedhjen e 25 prillit do të ketë socialist që kanë votuar 30 vite Partinë Socialiste, që do të votojnë për ndryshimin, do të votojnë për Partinë Demokratike, do të votojnë për modelin që Partia Demokratike përfaqëson. Do të bëhet edhe diçka të fundit, është diskutuar nëse vim blyçë, nëse Partia Demokratike dhe alati i saj nëse apo forca të tjera nuk formojnë të vetë me qeverisjen, mund të ketë një bashkëpunim siç po aludohet ditë e fundit me Tiranën për të patur një qeverisje pas 25 prillit PD-PS, me qënë se po përdorët si kartë këtë ditë? Sigurisht që humësi në rastin ku ketë Partia Socialiste do të përdorët çdo kartë mediatike apo publike, ju garantoj në emër Partisë Demokratike po dhe gjithë koalicionin opozitar, diçka që besoj dhe ju e ndjeni, në 25 prill shqiptarët do të votojnë për ndryshimin, Partia Demokratike dhe koalicioni opozitar do të fitojnë zgjedhjet, jo thjesht si qëllim në vetvete për të ardhmen pushtet, po për cilë ndryshimin që kanë nevojë qytetarët shqiptarë. Sot do duhet të rrim të fokusuar te një lajm i mirë për Shkodrën, që Partia Demokratike në zgjedhjet e ardhshme, në fushatën e saj elektorale, do të drejtohet me njëri me vlera, një qytetar, një djalë me vlera i Shkodrës, siç është Helidon Bushati. Ju falenderoj gjithëve.